Mirëmbrëma të gjithëve të nderuar shikues, faleminderit që jeni përpara ekranit ton për të ndjekur emisionin e radhës Njerëz në Fokus. Sikundër e ndiqni përdit nga edicionet e lajmeve dhe rrjetet sociale, vendi në fakt ndodhet në një situatë të elektrizuar politike. Zgjedhjet parlamentare vazhdojnë të jenë siç janë dekretuar nga presidenti në 18 qershor, ndonse përflitet se nëse arrihet një marrëveshje e minutës së fundit mund të ketë dhe një shtyrje të tyre, por në ndërkohë që vendi përgatitet për këto zgjedhje kurdo që të jenë, nga ana tjetër përgatitet edhe për sezonin turistik, disa e kanë çelur, disa presin ta çelin. Ne flasim sonte për turizmin e 2017-s, duke ndërlidhur këtë padyshim edhe me trashëgiminë ton kulturore. Kam kënaqësinë të kem në studio fillimisht zotin Zef Çuni, zëvendës ministër i kulturës. Mirëmbrëma, mirë se erdhët sërish në Njerëz në Fokus. Kam kënaqësinë të kem zotin Ardit Çollaku, kreun e Agjencisë Kombëtare të Turizmit. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në studio. Kam kënaqësinë të kem zotin Auron Tara, antar i Komitetit Shkencor në UNESCO mbi çështjet e trashëgimisë nënujore botërore. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Tare. Dhe gjithashtu kam kënaqësinë të kem zotin Gjergj Bojaxhi nga Sfida për Shqipërinë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët për herë të parë në Njerëz në Fokus. Detin, malin, fshatin mezi e presim të gjithë në fakt, por nuk e dim se si do të na presin ata këtë vit ne. Dua të diskutojmë për situatën aktuale, po jo vetëm. Dua të kthehemi pak pas në kohë, sidomos në këto 3 vite e gjysmë, për të bërë një bilanc, le të themi se si ka qenë turizmi në këto vite. Kështu që unë do doja zoti Çollaku të më bënit një përshkrim, le të themi, të gjendjes së turizmit në këto 3 vite e gjysmë fillimisht. E them me kënaqësi që këto 3 vite e gjysmë me të vërtet ka patur një ndjeshmëri për sa i përket rritjes së turizmit. Jo sepse Agjencia Kombëtare e Turizmit apo Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit tashmë e ka në fokus promovimin e turizmit, por shifrat apo statistikat flasin qartë duke filluar nga viti 2013, ku kemi një ulje për sa i përket statistikave të incoming në vendin tonë. Prurja ka qenë në vijimësi nga vitin në vit gjithmonë në rritje dhe kulmi ka qenë në vitin 2016, ku kemi patur edhe rritjen më të madhe për sa i përket turistëve apo vizitorëve që kanë hyrë në vendin tonë. Dhe për herë të parë, po. Apo jo vetëm. Si, dhe jo vetëm, sepse normalisht ne në turizëm përfshim edhe pjesën e shqiptarëve që kanë pasaportë të huaj, por që hynë në vendin tonë, sepse edhe turizmi i diasporës nuk përllogaritet vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën si turist. Dhe kur flasim për shifra, nga Banka e Shqipërisë ne kemi patur edhe një përshëndetje, po e them, vlerësim. Pasi një vlerësim shumë i mirë, pasi për herë të parë prurjet kanë qenë më të larta se sa daljet. Do me thënë, edhe zhvillimi ekonomik i vëndit ka patur një rritje të jetë të ndjeshme përsa i përket këti aspekti. Kush është vizituar më shumë? Deti, mali, fshati? Fakti është që pjesa e detit gjithmonë ngelet në fokusin kryesor të vizitorve dhe ne kemi sezonin turistik të verës që mban edhe atë kulmin e turistve që vizitojnë Shqipërinë. Por po të shohim statistikat apo po të shohim prurjet e fundit që kanë qenë, vetëm në 2 vjeçarin e fundit kemi një rritje të vizitave nga turistë vendas dhe tuaj të sajteve historike apo kulturore me rreth 33% më shumë se sa 2 vite më parë. Do të thonë ka filluar një trend i ri për të vizituar edhe këto sajtet historike, UNESCO, sajtet arkeologjike, kalat, pjesën e turizmit kulturor, të cilët ne tashmë kemi filluar dhe e kemi futur si produkt jo vetëm lokal, po mbar kombëtar për ta promovuar. Çfarë lloj bashkëpunimi keni me Ministrinë e Kulturës në këtë drejtim? Me Ministrinë e Kulturës kemi patur dhe tashmë kemi sigluar një bashkëpunim shumë të fortë sepse së fundmi ne kemi arritur edhe disa marrëveshje. Njëra prej tyre është edhe zgjatja e orareve për muzet. Është një ndihmë që ju është bërë operatorëve turistik, u bë me sukses 2 vitet më pashme dhe tashmë fillon që të ribëhet edhe për 2017-ën, pasi një orar më i gjatë do të thotë më shumë turist, do të thotë më shumë vizitor. Më i gjatë sa shkon orari deri këtu? Zoti Çuni mund të ndërhyni dhe ju në lidhje me bashkëpunimin që keni me Ministrinë e Turizmit në këtë drejtim. Ne
gjitha muzet, po edhe sitet arkeologjike dhe monumentet e kulturës dhe kështjallat, i kemi të vizitueshme gjithë ditën, përsa i përket turistëve, dhe është ajo shifra që tha Zoti Çolaku këtu. Ka pas dy fishim edhe tre fishim në shumë monumente kulturët ose sitë arkeologjike të vizitorëve të huj dhe vendas. Dhe në këtë kuptim ne e kemi zgjatë edhe orarin edhe nuk ka një penges nga sitë arkeologjike ose monumente kulturës për vizitueshmërinë në çdo kohë. Kur flisin për orarin, flisin orarin e mbrëmjes apo? Edhe për orarin e mbrëmjes. Pra do me thonë drejkur e keni quar orarin? Ashtu edhe para dreke dhe pas dreke. Do me thënë, në qovë se ka qënë hapja e muzeve në orën 9.30 apo 10 para dite, dhe mbyllja në orën 13.10 dhe më pas një pushim për 3-4 orës dhe rihapja 2-3 orë më pas mas dite për sëri, është hequr kjo pjesa e pushimit dhe është zgjatur dhe me 2 orë të tjera mbyllja e muzeve. Për nga ana tjetër, kemi patur edhe një bashkëpunim tjetër me Ministrinë e Kulturës, përse i përket vizitorve, le të themi pak të ekselencës që ne kemi si Agjenci Kombëtare Turizmi, që janë operatorët turistik apo gazetarët e huaj, për të cilat ne kemi gjetur derën hapur dhe muzet apo sajtet historike kulturore kanë qenë të vëna në dispozicion pa lek, pa pages për agjencin tonë. Vetëm për të parë apo dhe për të filmuar, keni lejuar filmimet? Filmimet, jo në të gjitha, pasi kemi ndjekur rregullat për katë si pas çdo vendi që me lejet caktuar. Jeni këti mendimi me gjithë shka u fazë dhjetarë? Unë jam plotësisht situash dakord përse përket qështjes numrave në Shqipëri. Pra është dukshme, është pashme që numri turizmit është rritur në Shqipëri. Ka pasur një rritje progresive graduale në 10 vjeçarën e fundit. Dhe nuk diskutohet që numrat në Shqipëri janë gjithmonë në rritje, 80 rritje. Megjithatë, këndvështrimi i turizmit ndoshta është pak i ndryshëm nga trendi, apo ndoshta mund ta kemë në unë gabim, po për shumë e sot mund ta ilustroj këtë debatin e shifrave, se është një debat që zhvillohet gjithmonë, është zhvilluar edhe në vende tjera. Shumë sot UNESCO ka kërcënuar në Thonjza, Kotorin, sot ishte një lajmë, për mbi popullim të turizmit, pra mbi shifra, mbi numër. Pse ndodhë kjo? Kjo ndodhë sepse turizmi përveç të mirave që ka, pra vizitueshmëris, ka problemet mëdha në infrastruktur, pra krijon probleme në infrastruktur, krijon probleme në produktin turistik, pra qofse produktin nuk është e që duhet, të rikthehet mbrapsht, ka një dëm të madh në ekonominë, në kulturën lokale, pra po të shikonin për shumë vende si Turqia, Greqia, etj. Kanë dëme në kulturën e tyre për shkak të numrit të lartë apo të madh të turizmit. Pra unë personalisht e shikoj ndryshe çështjen e shifrave. Jam gjithmonë i prirur drejt situash gjetjes së një targeti të turizmit familjar dhe më sipër. Pra jo një Shqipëri e cila është e hapur dhe sigurisht mundi prengosh njerëzit, po flasim që nuk duhet të gjimojmë shifrat, por duhet të shikojmë produktin, kualitetin. A menaxhohet siç duhet situata? Nga kjo që thoni ju, duket sikur ka një keq menaxhim. Jo, nuk flasim për keq menaxhim, shikom, që të jemi korrekt në terma. Unë po flas në çështjen e një këndvështrimi. Pra, për shembull, ti jap një shembull tjetër. Kur nga ndrituar Butrintin në vitin 2000 këtej, ne kishim 2000 vizitorë në vit. 2000 vizitorë në vit në Butrin shkojnë vetëm në mëngjes. Sot. Problemi është, dhe unë e kam thënë gjithmonë që sot Butrinti për shumë, me që morën Butrinti, duhet riparë se si menaxhohet, se s'mund të mbaje më Butrinti 200-300 mijë njerëz. Po pra, nuk menaxhohet siç duhet situata. Sepse ka shumë fluks njerëzish. Pra, duhet shikuar në tjetër këndvështrim se si mund të reduktohet fluksi i vizitorëve, duke ngritur produktin. Pastaj gjendet forma, po duhet shikuar koncepti. Pra, nëse sot UNESCO e thot Kotorit që unë do të heq ty nga lista e trashëgimisë botërore, sepse ke mbi popullim të njerëzve dhe ti po dëmton si thua vlerën, dhe unë mendoj që dhe ne nuk kemi pse të shkojmë në trendin e shifrave. Pra, si thua rritje voluminoze të numrit të vizitorëve, por duhet kemi, mendoj unë, targetin e turizmit i cili ka një situash mirëqenje, apo është turizmi, si që përmëndam mërësi, për familjar, turizmi cili
është në, i kombinimit të zonave malore, trashëgimisë dhe bregdetit, pra një turizëm i cili shpenzon dhe në fund vitit kur bën llogarit shikon që më pak njerëz ka më shumë të ardhurë, sesa më shumë njerëz dhe më pak të ardhurë. Pra ky lajmi për Kotorin duket lajm i rënd zotë. Ky është koncepti im. Po, shikoj se është problemi. Ne faktikisht nuk jemi në këtë fazën që janë tjertë. Ne jemi akoma te kërkesa për rritjen e vizitorëve, në pakt në objektet të trashëgimisë kulturore. Problemi Po rrezikojmë të përjashtohemi pra jo, jo, nga problemi i ideja. Problemi me Kotorin. Problemi që do të bëni më dakord. Ne pyetja ishte për Kotorin. Faktikisht problemi është ne do ta qejmë që të kemi ato shifra, domethënë do ishim shumë të lumtur po të kishim ato shifra që ka edhe Kotori. Për Butrintin ka një rritje shumë të madhe në Butrint. Kjo ndodh faktikisht sepse ne deri sot kemi pas shumë pak site arkeologjike ose monumente të restauruara të vizitueshme. Dhe e kanë mësuar ngarkesën ndoshta një numër i vogël monumentesh. Kjo pas sitin arkeologjik të Butrintit, të Apollonis, Bylis, Kalane Shkodrës, Kalane Krujës, Les, këto e kanë përballu. Por sot nuk jemi më në këtë fazë, jemi në një rritje të vizitueshmërisë në shumë objekte të tjera, kemi restauruar shumë monumente të tjera. Po ajo që është e rëndësishme, po merrem edhe me objektet veçanta të cilat kthehen për turizmin kulturor. E kuptoj, kërkon kjo një tjetër menaxhim familjar. Pa diskutim që kërkon. Dhe apo punoni ose është punuar për këtë? Në këtë kuptim jemi duke punuar. Ne për shembull në qytetin e Gjirokastrës po bëjmë restaurime mbi 20 objekte. Deri të shti kanë qenë praktisëna, restoron dhe do të marën për turizm familjar. Dhe këto pastaj do të bëjnë që të shpërdahet një qikë edhe nga rkesa në objektet. Se kur ke sa ma shumë objekte të vizitushme, kuptohet që numri i turistave edhe i vizitorve shpërdahet. Okay, zoti Bojaxhi, në gjykimin tuaj, ka patur kujdes, mjaftuar shumë për trashëgimin tonë kulturore dhe sa ka ndikuar kjo në produktin turistik? Unë do përgjigjesha për natë parë, do thoja që edhe atë që tha zotitare, që pa dyshim shifrat klasin vetë, që trendi i turizmit në Shqipëri është në rritje, vetëm se do doja të filloja të ndanim pak çfarë është këtu, se tu është përgjësia e qeverisë, se institucionet që administrojnë, se tu është nga ana ligjë zbatuse apo politikë bërëse të këti sektori, dhe pas të që farë bëndë dhe sektori privatë. Të mos harrojmë që ne ndodhemi në një rajon ku në vitet e fundit ka pasur goxha probleme me sigurinë, si në vendet e Turqia apo Lindja e Mesme, pjesa le të themi veriore e Afrikës. Dhe për këtë arsye, numri i rritjes së turizmit në Shqipëri vjen si pasojë edhe ca ndryshimeve të sigurisë në vendet e rajonit. Kështu që nuk duhet i shesim rritjen e numrit turistave si automatikisht si arritje të qeverisë. Pastaj se aprovohet kollaja apo jo, sa është se pjesë e punës mirë apo jo, edhe unë vetë do të pranoja që do ishte shumë e vështirë, por për ta marrë kështu pak gjerë bisedën, të jemi të ndërgjeshëm për këtë gjë. Pa dyshim që i takon përfaqësuesve të qeverisë që të tregojnë punën e mirë që kanë bërë dhe nuk kam dyshim që mund të ketë përpjekje apo në segmente të ngushta ka një punë të mirë, por ashtu si zotitare prezentoj një këndvështrim ndryshe, i cili ka të bëjë me faktin që edhe kur ne mund të kemi akoma vend për të rritur numrat, çështja është çfarë po bëjmë për të ndërtuar modelin. Dhe këtu, në qëse do bëjë një kritikë, është që po, Shqipëria ka akoma numrat ullët, masë duhet ishim në numrat më të lartë, së nuk jam ekspert i fushës për të thënë, por në aspektin e politikë bërjes, pa dyshim do thosha që këtu nuk po ndërtohet një model i mirëfillt, që ne duke pasur këtë model të jemi dakord, brenda këti modeli, cilat janë numrat maksimal që ne duhet arrim. Kështu që, për ta quar më tej atë si koncept që tha zotitare, unë mendoj që këtu në ratë pare ne nuk kemi një model të mirëfillt, që çfarë lloj turizmi duam të ndërtojmë, sepse duke pasur modelin, atëre dim se çfarë duhet bëjmë në proces, do të çfarë lloj infrastrukture duhet ndërtojmë, si duhet të ndërtojmë, dhe infrastruktura nuk janë vetëm rrugët, është edukimi. Qëndrojmë pak të çështja e modelit. Si mund të bëjmë? Jo, të lutem ta mbaroj se duhet ta. Po jo, ta bëjmë çik interaktive, pastaj. Jo, e bëjmë interaktive, po ta parashtroj pak dhe pastaj e bëjmë interaktive, se bëhet fjala për parashtrim fillim. Okej. Elementi dytë është fakti që kur unë shikoj se çfarë po bën qeveria për turizmin,
Un kam tendencën mos përqendrohem thjesht tek numrat sot, që padyshim janë të rëndësishëm dhe duhet t'i vëmë ato në këtë kornizë apo ekuacion që po flasit, po duhet shikojmë konkretisht edhe gjërat pak më strategjike. Neve kemi përpjekje të qarta që në zonat bregdetare, Sinarta, Divjaka dhe Karaburuni, të ndërtojmë objekte turistike në zonat mbrojtura. Resorte. Do më thënë, një gjë që, sepse këtu ka një lloj përgjegjësie edhe media, për para 2 vjetës mos gaboj u hap një diskutim mediatik në lidhje me punën falsifikim pronash në Karaburun. U bë nami etj. Askush nuk e trajtoi publikisht dhe mediatikisht që arsyeja që u ngritë ajo çështje është sepse po diskutohej që në Karaburun bëhet një rezort turistik dhe Karaburuni është park kombëtar zonë mbrojtur. Kështu që fakti që ne shikojmë përpjekje të tilla në zona turistike në zona bregdetare të mbrojtura tregon që ne edhe sikur për momentin do duket sikur kemi një rritje dhe zhvillim të turizmit në aspektin e afatmesën dhe afatgjatë ka tendenca të qarta për të mos ruajtur asetet që e bën këtë vend interesant për turizmin. Sepse një vend interesant për turizmin nuk e bën vetëm rruga që ndërton, po e bën dhe hapësirat që ti i ke në mënyrë të natyrshme dhe ka një raport midis njeriu, mjedisit edhe aktivitet ekonomik. Valbona, neve kemi një, se tu është një qeverisje, cila ka vazhduar një strategji të qeverisje më parë, për të ndërtuar dhe për të dhënë koncesione në një zonë të mbrojtur, në një park kombëtar. Çdo përpjekje se tu është e qeverisë dhe klasës politike, të asaj që ishte dhe kësaj që është, për ta kamufluar këtë gjë, për ta thënë që do jenë hidrocentrale këshu apo ashtu, do jenë me standardet e Europës veriore, për perëndimore, etj. Nuk vlen, sepse çdo standardi të përdorësh, nëse ti në lugin alpine dhe ju them që Shqipëria nëse ka 2 lugina alpine të jashtëzakonshme, është Thethi dhe Valbona. Me që jam marrë në alpinizëm, këta e kam kështu përvojë shumë personalizuar, mund të bësh turbinën më të mirë, por nuk ka rëndësi. Ato hidrocentrale do kërkojnë kanale, që do kërkojnë betone, që gande për të bërë, do kërkojnë shtyllat të tensionit lartë, që nuk i eviton dot. Do kalojnë një lëngjë ngushtë dhe shumë ngushtë, që nga ana vizive nuk e eviton dot që ta ndodhësh nga ana vizive, dhe ju siguroj që nëse Valbona dhe Thethi, por në këtë rast Valbona, ka pasur një zhvillim dhe një rritje drastike të turizmit dhe turistëve. Jo vetëm këto 3 vite, por gjatë këtyre 10 viteve në veçantë, vjen si pasojë fakti që ka qenë paprekur. Dhe neve kemi një klasë politike, një shtet, i cili jep mesazhe kontradiktore. Harxhon me miliona euro për të bërë një rrugë për Valbon, sepse ju sigurojnë që ajo rrugë nuk është bërë për ato familje që jetojnë në Valbon, se nuk leverdis me asnjë njerëz sa jetojnë në Valbon gjithë vitin, harxhosh miliona euro për rrugën. Është bërë që aty të kishte një zhvillim të turizmit, dhe rruga nuk është bërë gjithashtu për të bërë hidrocentrale. Atëherë, çfarë vlere ka dhe si përdoren lekët e taksapaguesve shqiptar, kur harxhon me miliona euro për të zhvilluar një sektor, dhe nga ana tjetër jep koncesione dhe licenca për të dëmtuar atë sektor për cilin ti ke bërë me miliona euro investim në rrugë dhe në qendër turistike shumë të bukur etj. Që janë bërë. Dhe nuk duhet të futem këtu kush qeveri ka dhënë, se njëra ka dhënë koncesionin, tjetra ka dhënë lejen e ndërtimit, po të donte kjo që dha lejen e ndërtimit, po të kishte parë letrat e asaj çka kishte bërë para, mund të kishte rrëzuar etj. Se janë manipuluar letrat. Dhe pas duhet të dëmsh për blende me miliona. Jo, u them un. Janë manipuluar ato dhe ja zot Çollaku. Zot Çollaku, jo them un. Janë manipuluar letrat ku janë bërë dëgjesat me publikun, kanë firmosur njerëz të vdekur. Kështu që në qoftë se donte qeveria shqiptare, unë kam marrë vetë pjesë, kam qenë drejtuesi i administratës 2005-2010, kemi pasur dhe koncesione që kemi dashur të rrëzojmë, dhe ka koncesione që mund të gjesh gabime që janë bërë në procedurë. Është e pamundur të na thoni me fakte të dokumentuara publikisht, ku kanë firmosur njerëz të vdekur në dëgjesa publike, ku janë dhënë leje midisore, ku nuk janë bërë procedurat, të vazhdoj koncesionit. Edhe sikur kjo të ishte e vërtet, dhe shteti shqiptar për arsye të dëmin, në qëse nuk arrin dhe t'i provon të këtë gjëra, në gjukatë ndërkomtare, është e pandershme me publikun, ku ne kemi procedurat të shkelura nga institucione si Ministria Mjedisit për aspektin e lejes mjedisore, dhe edhe koncesionari e vazhdon projektin, dhe qytetari që ka investuar në Valbon të mtohet, por asnjë nga punojësit e administratës që kanë firmosur këto letra të falsifikuara, nuk ndëshkohet. Do më thënë, këtu kemi që gabimi është bërë, s'kemi që bëjmë,
dhe ka zero të ndëshkuar. Nuk ka as koncesionar të ndëshkuar, as punojnë së administratës që nga firmosur. Nuk e kam politike, këte e kam si qytetar. Do me thënë, duhet të them, që për te një pune që edhe vetë Zotit Çolaku mund këtë bërë, nuk kam dyshim, se nuk po kritikoj këtë punën e agjensisë që po profesion, se të them të drejtë, nuk e di me aq detaje. Këtu ka mjaftushëm sinjale të qarta, që në qofë se neve nuk dim të frenojmë pushtetin e politikanëve dhe mënyrën se si duan të knaqin me favore një segment të bizneset minimumi, edhe sikur këto shifra sot të jenë kurajuese, ne në afat mesën dhe afat gjatë do fillojmë të ndeshim probleme thelbësore. Dhe unë jam me modelin që prezentoi zoti Tare. Ne kemi nevojë të bëjmë të qartë kush është modeli i zhvillimit që duat të kemi, dhe të bëjmë koncesione, investime, zhvillime të kapaciteteve njerëzore etj. Etj. Duke u bazuar në këtë model. Ne sot jemi duke i bërë të gjitha bashkë kuturu, pa patur një model. Dhe në këtë mënyrë të jeni të sigurt që shumë shpejt do përfundojmë në të njëjtën lloj krize, dhe krizë turistike, siç kemi pasur krizën në shumë fusha të tjera deri më sot. Domethënë shqyr që na erdhi ky oportunitet për të rritur numrat, por ne nuk jemi duke menaxhuar ashtu siç duhet. Si ka mundësi që po punohet pa një model? Atëherë, për faktin se vetë Shqipëria, për biodiversitetin që ka, apo për çka ofron Shqipëria, ne nuk është se kemi një model të përcaktuar. Shqipëria ofron shumë, ofron natyrë, ofron bregdet, ofron mal, ofron kulturë, ka një traditë shumë të pasur kulinarie, do më thonë kemi një mix produktesh turistik. Jam shumë dakord, po edhe treni kalon në disa qytete, po ama në të jetat Shina, sepse... Rruga e trenit që do lidhi edhe aeroportin me Tiranën së shpejti, do tjetë një tjetër atraksion që do bashkoj. Sigurisht po mbi Shina kalon. Po unë atë që do të thoja është se fakti që ne po kërkojmë një model, ne nuk mund t'i ofrosh Shqipërisë vetëm një model turistik. Ne duhet të shohim pak edhe vendet e rajonit. Është e vërtet që turizmi në Shqipëri nuk ka filluar para 50 vjetësh, po ka filluar vetëm rreth viteve 2000. Dhe nuk kemi të njëjtat kondikta apo kushte që ka patur Kroacia apo Greqia apo vendi fqinj përballë Italia, pasi edhe gjatë 8 viteve të qeverisë më pashme ne kemi patur një rënje drastike për sa i përket investimeve në turizëm, apo kemi patur një mospërfillje për sa i përket promovimit që i është bërë turizmit. Faktet flasin vetë. Por është hera e parë që qeveria shqiptare ka vënë theksin dhe e ka futur turizmin si një ndër sektorët strategjik. Është hera e parë që një ligj i ri për turizmin u updatua, hyri në fuqi dhe jam shumë i sigurt që ka shumë vend për ta përmirësuar. Është bërë një ligj tjetër për investimet strategjike ku edhe aty përveç energjisë, agrokulturës dhe infrastrukturës u fut edhe ushtua dhe turizmi. Domethënë për herë të parë po fillon dhe po flitet që turizmi në Shqipëri me të vërtet është një ndër sektorët kyç për zhvillimin ekonomik të vendit. Jam shumë dakord, po pa një model. Modelet fillojnë sipas nevojave të tregut, apo zhvillohen me kalimin e viteve? Sipas nevojave të tregut. Pra ne... modeli ndryshon, po thoni, me kalimin e viteve, siç ndryshon jo, edhe turizmi? Jo, nuk po them që ndryshon modeli. Modeli zhvillohet me kalimin e viteve. Me kalimin e viteve zhvillohet me kërkesat e tregut. Po, ky model pra zhvillohet, por ndërkohë s'ka një model, po thon zotrin. Nuk varet se si e sheh që nuk ka një model. Ne sapo tham që vetëm për sa i përket objekteve kulturore, vizitorët janë rritur me mbi 33% për 2 vitet e fundit. Dhe jo vetëm kjo, por një lajm i mirë që është për Shqipërinë, për herë të parë u hap edhe pjesa e kroçerave. Vizitorët që do të vinë me anijet e kroçerave në Sarandë apo në Durrës, po, do të kenë mundësi gjithashtu që të shohin. Pra ju flisni gjithmonë për shifrat. I qëndroni faktit se ka një rritje të tyre dhe nuk e vë njëri në diskutim. Jam shumë dakord që strategjia e cila aktualisht është në draft dhe që pritet të miratohet, shpresoj në muajt e ardhshëm, do të ndikojë pozitivisht për sa i përket objektivave kyç
për hapat që duhet ndjekur në këtë sektor. Ne si Agjenci Kombëtare Turizmi kemi në objektiv kryesor promovimin, dhe promovimi ka qenë faktori kyç apo një ndër indikatorët më pozitiv sipas edhe raportit të Forumit Ekonomik Botror, ku i dha mbi 35 pikë vetëm përmirësimit të imazhit që i është bërë vendit. Kam vetëm, vetëm një, jo kritik, po në kuptimin që timet që këtë ndershëm në bisedë. Zoti Çollaku nuk i përgjigj problemeve që unë parashtrova. Thjesht krahasoj punën që po bën me qeverinë e kaluar. Ose si zgjon. Unë nuk ju përgjigja sepse unë nuk i kam parë ato dokumenta që zoti bëja gjithë sot. Jo. Apo unë nuk mund të përgjigjem. Ju e dini për përgjigjem për diçka që Valbonën nuk e kam parë. Jo, vetëm ta mbaroj. Domethënë mund të bazohet thjesht në një fjalë. Në temë korrekt me opinionin publik. Ne nuk mund të kemi që kur qeveria prandaj po flas me statistikë. Dëshiron që të krahasohet me të kaluarën, të krahasohet me kalurën, dhe sot që do të për shembull thotë që thotë çadra, jo për ta politizuar, po thjesht se nuk po ashtu. Çadra është aty, po Shqipëria ka opozitë, e zëmë dhe sfida është opozitë, apo dikush tjetër është opozitë. Do më thënë, në qofë se do përdorim një standart krahasimi, ajde të krahasohem me standartin që po flasim, dhe me një standart të cilin unë nuk di të them, se nuk kam qenë njëherë ministri turizmit apo të kulturës, dhe as shifrat nuk e di. Neve sot kemi një fakt, shifrat. Shifrat nuk vinë thjesht si vetëm punë e qeverisë, e para. Dhe besoj, çdo njëri nga ne këtu nuk e mohon këtë gjë. Punë tjetër thash, do të vështirë të ndajmë sa është e njërës apo tjetrës. Ndërsa, në lidhje me strategjit, Shqipëria ka pasur dhe do vazhdoj të ketë strategji. Po nuk ka nevoj për strategji për të ditur që s'mund bësh një ndërtim në Karaburon. Nuk ka nevoj për strategji për ditur që s'mund bësh një ndërtim në Divjak. Nuk ka nevoj për strategji që të ditur për të bërë që nuk mund bësh një ndërtim. Po, atër përse bëhen strategjit? Po, pikërisht pra. Do më thënë, strategjit bëhen për të zhvilluar ato zonat të cilat janë për zhvillim, jo për të prekur zonat e mbrojtura. Kështu që edhe strategjia në që se dësh bërë ose dori bëhet shumë gje e mirë, por neve këtu kemi fenomenet të dukshme, që nuk është çështje, nuk janë të mohushme, ku ajo që bëhet në letër nuk përputhet me veprimin e shtetit shqiptar. Pa. Zoti Bojagjiru, ju përmend një shembull, përmend Valbonin, është e vërtet, është një leje dhënë nga qeveria më përparshme, dhe presis po du me politizu këtë punë. Nuk ka një gjithë keqë? Jo, jo. Përveç asaj, janë dhënë edhe shumë leje të tjera, edhe në site arkeologjike, edhe në monumente kulturët, edhe në Kalan e Lezë, është dhënë një leje për nërtime, edhe pishina, edhe hotele, të cilën ne, me ardhen në detyrë, e kemi rëzu, dhe faktikisht gjykata ju ka dhënë drejt investitorve. Pra në ka rëzu, ne gjykata vazhdojmë përsi në rekurset ne. Problemi, dhe ju falju e dini problemi, që forumi të transhgjimis kulturore, kur ne bëjt pjesë, e ka kundështuar dhe atëherë dhe tani, e? Dakord, ju e keni kundështuar atëherë dhe tani, edhe unë e kam kundështu sa ka marrë, unë i kam përgatit personalisht letrat për ta halë poshtate, edhe është problemi gjithmonë të shtit e sistemi drejtësisë, sepse ti e rëzën edhe atë lehen me drejtë parimisht të këtë drejtë, ti atë të Valbonës mund të rëzëm edhe pastaj paguim miliarda për te. Dhe prandaj është lufta për sistemin e drejtësisë. Këtë punë e rregullon sistemi i drejtësisë, nuk i rregullojmë ne. Ne i çojmë deri te sistemi i drejtësisë ne ka kthy. Pra nuk është se Ministria e Kulturës, po themi për zonë, për pjesën e vet nuk është e qartë se çfarë nuk duhet lejuar në monumentet e kulturës. Nuk ka absolutisht asnjë leje nga ne për tilla veprime. Për shembull, ju përmendët edhe Thethin, ne këtë ditë kemi vendosur në mbrojtje, e kemi shpallë zonë mbrojtje dhe monument kulturës krejt Thethin. Sepse është një pasuri e madhe kombëtare, edhe rritja e turizmit atje ban këtë punë që do të shpërdajnë i qik edhe numrin e atë që tha Auroni, numrin e turistave edhe në zonat tjera të vendit. Dhe nga ana jonë, them nga Ministria e Kulturës, janë bërë gjitha përpjekjet dhe janë gjitha modelet për një zhvillim, domethënë turizmit kulturor në sitet arkeologjike, në monumentet e kulturës, sot janë të vizitueshme sepse rrit numri, sepse sitet arkeologjike kalat, pastrohen, mirëmbahen shumë më mirë se sa përpara, sepse nuk vinë kot turistat.
aty. Mbi ç model punoni ju Ministria e Kulturës? Ne kemi monumentet e kulturës kanë rregulloret e veta, kanë kriteret e veta për restorimin, për mirëmbajtjen, për administrimin e tyre, edhe për vizitueshmërinë. Ne për shembull në të gjitha sitet arkeologjike po vendosim edhe biletaritë elektronike, çka do ta shpjegojnë shumë më qartë numrin e vizitorëve më të saktë se sa më përpara. Por në njëtën kohë ne po kryjm restorime shumë të mëdha sa nuk janë bërë faktikisht 25 vjet. Ka një debat shumë mall atë për sa i përket kriterëve të restorimit e problemeve, edhe mund të diskutohet, nuk ka asnjë problem, por punimet që janë kryer gjatë kësaj periudhe janë jashtëzakonisht të mëdha në monumentet e kulturës. A është ajo që kërkojmë ne? Nuk është. Ne mendojmë që duhet të vazhdojnë edhe më tepër. Modeli, e kuptoj që po punoni, po a keni një model? Është ideja, është pyetja. Nëse mund të, se do flasim për model, nëse mund të them diçka që mos humbasim bisedën, meqë e lam që do ta bënim interaktive. Prap do doja që të ishim sa më të sinqert në debat. Nuk mund të marrim një rast, si për shembull siç u mor Lezhë, ku ne si, sepse unë pavarësisht këtu kam marrë dhe si përfaqësuesi i sfidës, si për një lëvizje e re që është themeluar para një viti dhe është në këto zgjedhje elektorale. Keni dhënë forumit për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore. Po, dhe forumi i trashëgimisë kulturore ka qenë fillim qartazi kundër asaj që u bë në Kalanë e Lezhës. Megjithëse t'ju them të drejtën, unë nuk kam qenë një nga ato që kam qenë aktiv për atë çështje, sepse ne edhe i ndajmë mënyrën se si i trajtojmë çështjet brenda forumit. Zoti Çuni u përpoq të merrte një shembull dhe për t'ia kthyer sistemin drejtësisë. Mund të jetë Kalaja e Lezhës një shembull i tillë. Edhe unë nuk jam gjyqtar përsëri që di ashtu. Por siç e përmenda, Valbona kishte hapësirë. Dhe këtu, siç e thash, nuk është problemi që nuk anullohet koncesioni. Këtu është problemi që nuk ka asnjë fajtor. Dhe kjo nuk ka të bëjë me vetëm me çështjen e drejtësisë, sepse nëse ti ke punonjës, më fal, ja, do të them shumë konkret. Në qoftë se ti ke punonjë në stadionin e qeveria fajtorin, të lutem, me cakton sistemin drejtësisë. Po, ja më tu them. Ti e dën fajtorin nga ne. Ja tu them unë. Në qoftë se ka punonjës të Ministrisë Mjedisit që kanë firmosur ato lejet mjedisore për ato koncesione dhe kanë firmosur letrat manipuluara për pjesëmarrjet qytetarëve, të cilët kanë qenë të vdekur me letra të vdekur dhe kanë firmosur, në minimum, ajo që mund bëjë qeveria, minimum është shkarkoj personat përgjegjës si kanë qenë atë proces. Mund mos i anulloj do të lejen koncesionarit, është çështje gjyqësore, po nga aspekti administrativ është e drejtë administrative kur ti ke një punonjës i qartë që ke kap me shkelje. Ka firmosur një dokument ku një person i vdekur i bie që ka qenë aty pjesëmarrës në aktivitet. E para. E dyta. Neve kemi rastin e Divjakës. Ju seriozisht mendoni që një investitor do bëj një projekt dhe bën një prezantim të një projekti disa miliona dollar në një zonë të mbrojtur pa marrë një miratim paraprak, jo leje, se ti nuk ke nevojë të marrësh leje për të bërë një prezantim publik. Po me vërtet do harxhosh 1-2 milionë euro për gjithë atë projekt në kuptimin 500.000 dollar me arkitekt, me koncept, me të gjitha, pa pasur një lloj visto paraprake. Domethënë, këtu nuk bëhet fjalë vetëm për çfarë ka bërë qeveria kaluar dhe fajin e ka drejtësia se s'kemë çfarë të bëjmë këtyre koncesione. Ajo mund të jetë një pjesë e problemit. Po që të jemi të sinqertë me dëgjuesit dhe me qytetarët, këtu fenomen vazhdon, sepse vazhdon diskutimi për Divjakën. Unë para një muaji kam qenë në një prezantim që u bë për zonën e Nartës dhe mua aty ku është Grykderdhja, që është qendra e zonës mbrojtur, ka një projekt dhe është po prezantohet një projekt. Rasti Karaburunit, siç e thash, që është një ishte pra të gjitha ato që ndërtohen kanë nevojë për leje. Jo vetëm kaq, ose desha, që do ndërtohen. Zoti Çuni, shikoj. Ministria e Kulturës në këtë rast. Ne këtu po bëjmë një bisedë që nuk ka të bëjë vetëm me Ministrinë e Kulturës, se nuk po e vë fajin vetëm tek zoti Çuni, apo te zoti Çolaku. Disa ministri të linjës pra. Ne, nëse do flasim për turizmin, mund të ketë një institucion më kryesor që po merret në atë punë, apo një institucion që është partneritet i rëndësishëm në zhvillimin e turizmit, siç është kultura. Por në fakt turizmi administrohet dhe ka shumë komponent, ëh, ka, domethënë, i gjithë shteti në një mënyrë kontribon tek gjëja. Edhe Ministria e Arsimit, se mënyrën se si edukon ato shkolla profesionale ata të rinj që do shkojnë të studiojnë për kamariere për çerbyer. Domethënë,
dua që mos i shmangemi... Ka mirëqenjes. Dakor, dua mos i shmangemi të vërtetës. Dhe vërteta është që për te këtyre problemeve që ka sistemi drejtësisë, kjo dhe ajo, këtu vazhdon i njëjti fenomen. Fenomeni që bëjmë diçka këtu, përfitojmë këtu, tregojmë shifra, kemi një rritje ekonomike, me ana tjetër vazhdojmë kënaqim ca interesat të cilat nesër do hedhin në erë këtë zhvillim që ne sot kemi. Dhe kjo nuk ka të bëjmë vetëm me sistemin e drejtësisë. Domthon, nuk dua që të fshihemi mbas diçka, mbas diçka. Ne folëm për një rast konkret, për një, unë fola për shumë raste dhe unë mora një për të rrëzuar gjithë argumentet. Jo, jo, ju mort një rast, mort Valbonën dhe Valbona është ashtu si ju siç ju thashun. Që mos rremi vetëm për sa i përket, për sa i përket zonave tjera, që thoni zonave në mbrojtje, vart janë zonat mbrojtura natyrore, nuk e di. Megjithatë ka shoqëria ka një lloj raporti, domethënë midis zhvillimit edhe midis rujtjes edhe konservimit të atyre që ka, qoftë pasuri natyrore, qoftë pasuri kulturore. Edhe nuk mund kalojmë edhe në ekstremin tjetër fare që ne vetëm konservojmë edhe rrim me un jam arkitekt edhe jam restaurator i vjetër edhe jam për të konservuar edhe për të rujtë çdo gjë që kemi, por nuk kem edhe mos zhvillu vendin. Zotë Çune, un nuk di për gjithë turizmin dhe për këtë mbase zotë Çollaku në tërsi mundi më shumë, por un di për Valbonën. Jo, nuk e kam. Dhe më lini t'ju jap një shembull, jo, po ta zbërthem, shiko, çështja është. Po, kemi shumë për zbërthyer, nuk kemi shumë. Të marr një shembull, jo, po duhet se ne nuk po bëjmë dakord. Parimisht edhe un jam me ty, që nuk duhet në lini t'ua shpjegoj edhe juve edhe qytetarëve që po na dëgjojnë. Shiko. Në Valbon, reperkusionet që ka. Në Valbon, 80% e atyre që shkojnë nuk ngjiten majt malit. Vinë si familjar me makinë, parkojnë makinën diku, rrinë në një bujtin, hanë ushqim sa më të mirë tradicional zonës dhe bëjnë shëntitje turistike, jo alpinistike në Valbon. 80% e njerëzve. Që do të thotë, ndërtimi i hidrocentraleve me linjat të tensionit lartë dhe kanalizimi i atij lumi alpin malor. Në, po jemi ta lëmë jetën se nuk besoj që është çështje jete. Në kanale me beton i prish gjithë interesin pse 80% e atyre turistëve që sot shkojnë në Valbon dhe qeveria harxhon gjithë ato lekë për të ndërtuar me taksat tona, për të ndërtuar atë rrugë, i prish gjithë interesin që pse Valbona bëhet e veçantë. Mua si alpinist nuk ma prish ai shumë, ma prish pak. Pse? Sepse unë në Valbon shkoj për të ngjitur male. Dhe me që shkoj për të ngjitur male, do duroj 20 minuta sa të kaloj atë luginën me makinë, do parkoj makinën dhe do ikin majtë malit. Domethënë, këtu po flasim, nëse po flasim për numra, shteti shqiptar ka investuar lek në rrugë, ka bërë një qendër të madhe turistike, një godinë me drugë që nga jashtë duket shumë e bukur, nuk e di sa funksionale është. Dhe mbasi i ka dhënë dhe incentivën atyre banorëve që të investojnë në shtëpia më të mira, etj. Etj. Shkon u bën hidrocentrale dhe u aprish gjithë konceptin e tyre se, që them drejtën, unë rri shumë pak në Valbon, flesh shumë pak në Bujtina, ne parkojmë makinën diku, marrim çadra dhe ikim sipër. Domethënë, ai që është alpinist, e zbërtheva mora Valbonën si shembull. Doni thethin. Po. U bë rruga, se ka disa vite që ka filluar rruga. Sa objekte pa leje janë bërë theth. E dini që edhe në shtegun e gjithgjallë. Për këtë punë, se shiko, këtu ka përgjegjësi edhe pushtetit lokal, për sa i përket ndërtimeve pa leje, prandaj ne e shpallëm monument kulturës dhe të jesh i sigurt që gjithë ndërtimet pa leje që janë bën në thellë do të shkatërrohen. Absolutisht gjithë ndërtimet, të gjithë ndërtimet, jo gjitha ndërtimet, gjithë ndërtimet pa leje. A mund të ndërtime me beton që s'kan lidhje fare me arkitekturën dhe me? A mund të bëj një pyetje? Po mirë, 4 vjet. Po. Sepse aty janë bërë ndërtime pa leje dhe gjithë këtyre 4 viteve. Ka janë bërë më parë, se ju a them unë se janë ca zona që i njoh dhe personalisht. Po i marr si shembull. 4 vjet u desh që ne ta linim atë zonë që të vazhdonte të zhvillohej në mënyrë pa leje, me objekte edhe që nuk shkojnë me karakteristikën e zonës dhe tani vendosen, po ja për një minutë. Kush mban përgjegjësi për këtë? Është futur fal, përgjegjësi, po fal. Po shteti lokal mban përgjegjësi të drejtë për drejtë. Po ne e dimë shumë mirë që edhe reforma administrative shërbeu pikërisht për këtë punë. Për këtë punë. Sepse ju dha më shumë pushtet bashkive të mëdha, të cilat eliminuan ato komunat e vogla apo krye komunarët që i jepnin leje lartë të poshtë dhe ju e dini shumë mirë. Dhe është fakti vërtet që tashmë ka filluar dhe ristrukturimi i qendrave urbane. Është një model apo produkt i ri turistik që tërheq dhe jo vetëm shëtitorja që u bën në Vlorë, që po mbaron, që është një ndër mrekullitë e atraksioneve turistik.
shëtitore të reja që mund të ndërtojnë në zonat ndryshme si që është liqeni i Shkodrës apo pjesa e liqenit për Gradecit. Edhe aty hapsirat që u hapën për syrin e publikut apo për pushusin apo për vizitorin, janë një domethënje e realitetit që po ndryshon. Pse ne saher flasim, ne përpiqemi të flasim për njeriun dhe ju e ktheni tek betoni. Do me thënë, në një në Shqipëri, jo të thjepëm që se ishte retorike. Ku është betoni në Pogradec? Por në Shqipëri, nuk e kam fjallën tek betoni në kuptimin e keqë. Se beton është edhe... Jo, barët se si e koncepton apo si e me qëfar syri... Jo, nuk më kuptuat. Nuk e kam betonin në kuptimin e keqë. E kam betonin në kuptimin e fasadës të infrastrukturës në ngurtë. Do me thënë, neve këtu në Shqipëri kemi një problem të madhë. Si kur mos kishim shtetë, edhe si kur politika mos bënda asgjë, kjo vënd do zhvillohi. Dhe vetë ndërtusit, edhe po mos kishte shtetë, dhe shtetin nuk është që pa tjetë ka kërku standardit më të mira, dhe vetë ndërtusit, edhe sektori privat, kam suar dhe një ndërtus që bënde një palat në 92-shin, edhe pa ndërhyrin e shtetit, sot, do të bënde një palat më të mirë. Kështu që këtu nuk është problemi se si është përmisuar infrastruktura e ngurtë. Se si janë ndërtuar palatet, apo pa kritere që janë bërë ndërtimet e dim? Po flisni për individin që në 2011-ën, ka bërë kalzimin penal të palatit në Vlorë Buzdetit, që pas taj u shëmë. Kështu që... E di edhe këtë fakt, edhe këtë aspekt. Nuk po mbroj të kaluarën, sepse kam qënë vetë... Jam shumë, jam pozitiv përse i përket të aspekti. Duhet të këtë gjithë, se shiko, nuk po e bëjë kritikën për politikë. Duhet të bëjë se... Asun, së përshë farë nga aspekti politikë, e shofë nga aspekti turistikë, apo atraksionit turistikë. Duhet të them këtë gjë, që pa dyshim që ky shtet ka të reguar për te qeverive, një qeveri mund të bëjnë qik më mirë dhe në qik më keqë, që në aspektin e infrastrukturës në ngurt, ka një përmisim të vazhdueshëm. Thash, në një moment mund tjetë përmisimi më i madhe, një moment më i vogël, po infrastruktura është reguluar. Sot qeveria pretendon për i linde urbane, nga ana fasadës është bërë, ajo në 2005-2009 pretendon të për i linde rrugore. Thjesht nuk dinit bënë PR dhe nuk e paketu në ashmir. Kjo infrastrukturë e ngurt do vazhdoj, do regulohet, ju sigurohen edhe mas x kohë, kur të virada që kjo qeveri të ndrohet, infrastruktura do vazhdoj, do regulohet. Problemi nuk qëndron këtu. Problemi qëndron që neve asetet që kemi, nuk dim të trajtojmë dhe të ruajmë. Në qovë se ju po më thonë i thethin, unë përmënda rrasë në thethit, ju me njëre kaluat në element teknikë, administrata, pushtetit lokal. Më të ju bëjnë një pytja? Jo, e ju përgjithë, se ju thatë kush mbanë përgjithësi. Jo, nuk është e vërtet që nuk mbanë përgjithësi, vetëm pushtetit lokal, se ka edhe një inspektorat komtar, e para, e dyta. Në kohën që unë kam qënë kërë inspektor, se kam qënë një vit kërë inspektor, se deri aq mlan që të punoja, ka pasur gjoba për inspektorat lokal. Në qovë se ju sot më shkoni dhe më gjeni që inspektorët lokal që ka pas komuna e Shalës kanë marë një gjobë apo një ndëshkim nga pushtetit që ndërërë sot, edhe sot mas 4 vjetësh, që kanë lejuar që e situatë të zhvillohet ashtu, atërë unë do të rriqesh do kësha drejtë. E ditë cila është e vërteta? Që asë një nga inspektorët lokal të komunës nuk janë ndëshkuar. Do më dhe ne kemi ndërtime pa leje, ndërtime jashtë, për nuk është problemi vetë në prishësh, problemi është që mesajë... Mundë dhe të qëndronin, përndaj, në këtu kuptime kam, do prishën të paktën. Po, edhe njërëmë, unë nuk po them që mos prishën, nuk po shkojt e ka e pjesë. Unë po them, në qofë se nuk ndëshkon të gjithë zinxhirin që lejon pa lishtë... Kjo punë do vazhdoj. Kjo punë vazhdojnë, nuk është kjo punë, ndëshkojt e më qytetarën, duhet ndëshkosh edhe atë që ka bërë paleje, edhe atë që ka lejuar, edhe kryetarën e komunës, dhe shpesherë këto ndëshkime nuk kanë nevojë për gjykatë, ose ti të pak të bëje pjesën tënde, vëri gjobën inspektorit që pse nuk ka marrë masat në vitin kaq edhe aq, dhe pas taj lëre gjykatën të arëzoj, po lëre gjykatës të tregoj që është e korruptuar. Jo ti mos bësh punën tënde. Këtë mund të themë sot unë, sepse nuk jam i kësaj fushë dhe nuk mulej këtë sektorin, po themi, të inspektoriatit të ndërtimit. Nuk e di se çfarë ndëshkime që janë bërë, kupton, po është e pa moment mos jenë bërë ndëshkime, sepse vetëm prishje që i kemi bërë ne gjatë këtyne 4 vjetëve, ndërtimeve pale, të regon që inspektoriati komtar ka bo punin e vetë. Këtë e zgjitim shumë njëtë se telefonojmë dhe në dushe bitësin edhe në e thotë, po... Ne përmandëm faktin, për atë që amullojmë ne,
Ne e shpallëm monument kulturët e vumë në mbrojtje, pra ka një status krejt tjetër, ka të pamundën asnjë lloj komunit ose bashkiet të japin le, ose të lejojnë pa le. Mund të bëj një pyetje? Dua të shkoj në një insert, ju lutem, se kjo diskutim mund të vazhdojë, edhe dua të merremi edhe me të tjera aktualitete që ndërlidhen sigurisht me këtë që po diskutojmë. Për shembull, në fshatin Turan të Korçës, nga gërmimet që po bën tap, janë zbuluar rënojat e një qytetërimi të vjetër. Çfarë do të bëhet tani aty? Ndjekim insertin dhe pyesim zotin Çuni. Punimet për ndërtimin e gatësillësit trans-adriatik TAP në afërsitë të fshatit Turan kanë zbuluar një vendbanim të hershëm. Si e shohim dhe në pamje, e gjithë zona ku është gërmuar është e rrethuar, ndërkohë që vetë firma ka ndërprer punimet, ku përfaqësuesit arkeologjik të saj ka nisur raport vlerësimin se kujt i përkasin këto vendbanime. Vlerësimet e para tregojnë se vendbanimi i zbuluar rastësisht i përket epokës hekuri, ndërkohë që edhe daton prej periudhës romake. Ndërkohë, Këshilli Kombëtar i Arkeologjisë ka nisur ngërmim shpëtimet, ndërkohë që pritet pas një muaj firma e TAP-it të vijojë punimet. Shkurtimisht, zoti Çuni, çfarë do të ndodhë tani këtu, në këtë zonë? Patjetër, kur merret një leje ndërtimit për objekte të tilla, gjithmonë janë detyruar kur dalin rënoja arkeologjike ose kështu, njoftohet instituti ajo agjencia shërbimit arkeologjik që ndodhet pranë Ministrisë së Kulturës dhe ajo që në ekspertët e vet dhe i njek në vazhdimsi punimet. Pastaj, kur dalin zbulime me rëndësi të madhe, si që është rasti, është Instituti Arkeologjisë, pastaj si marrë edhe kryen punimet, por këto pastaj dun një farë kohët për të bërë gërmime arkeologjike të mirë fillta, sepse kërkojnë edhe fondet për kacë, dhe këto s'kanë qenë parashikuara. Por kompanitë që marrin përsi për ndërtimin, paguin shpenzimet kur dalin rënoja arkeologjike për shërbimin arkeologjik, për surveje dhe... Ndërkohë, gërmimet nga TAP ndërpritën, pezullohen, çfarë ndodh? Me urdhër të Ministrisë së Kulturës? Pa diskutim që ndërpritën, sepse aty ju i pat po punoshin specialistët e arkeologjisë duke ba punimet për kase. Në qartë, dua të shkojmë në një tjetër insert tani, të shohim cila është gjendja në Albanopolis. E ndjekim dhe rikthehemi. Profesor, në këndvështrimin tuaj ai është kushtuar vëmendja e duhur Albanopolisit? Albanopoli është qyteti kryesor i një fisi i lirë, të quajtur fisi i lirë i albanëve. Albanopoli është pranë një kryeqendra e këtij fisi, i cili vjen nga prehistoria dhe është zhvilluar si qytet në kohën arkaike, në shekullin e 5-6-5 para Krishtit dhe është ka marrë formën e vet qytetare të formës klasike në periudhën Iliro-Helene të shekullit 4-3 dhe pasaj në shekullin e 32 është marrë dhe formën akoma më, dhe më thënë situa është tamam në kulmin e lulëzimit të vetë. Është përmendur për të parë nga gjeografi Aleksandrin Ptolemeu në shekullin e 2 para mas Krishtit, pasaj në vitin 130 në vepën e ti gjeografika e ka thënë që është një qytet i fisit i lirë. Tani, blersimi që është bërë Albanopolit është më shumë në vitet 70-80 të shekullit të kaluar, ku përveç tyre gërmimeve edhe vetë gjithë kalaja është bërë një pastrim i ndjeshëm, janë bërë në duke gjithë të kullat edhe muret e rrethuese, dhe më thënë, sepse Albanopoli është një qytet antiklasik, ka akropolin sipër, ka një rrethim të dytë,
ka dhe një rrethim të poshtëm i cili ka dhënë formën e një drejtkëndshi e Barabrinjës dhe me këto tre qytete ai merr tamam formën e një qendre shumë të rëndësishme. Ndërhyrja e bërë në vitet 70-80 që ju përmendët është e fundit që është bërë në këtë qytet vim Ilir? Në kuptimin profesional ka qenë domethënë ndërhyrja e fundit me prekupim profesional, me kuptim në dy drejtime. E para qoftë për të evidentuar nga me ndërhyrjet arkeologjike të matura, si thua, pjesët, kockat e kësaj qendre urbane, e këtij qyteti, dhe e dyta, edhe nga kujdesi që është kushtuar atyre mirëmbajtjes, pastrimit të tërë territorit që është vendimtar në një qendër urbane, në një qytet, me rënoja, dhe janë bërë dhe konservime arkeologjike, janë bërë dhe restaurime të mureve nëpërmjet procesit të anastilozës, të mureve rrethuese dhe kullave. Domethënë kjo është e mjaftueshme kur ke përpara një dokument historik. Nuk është nevoja të bësh të ndërtime të reja, nuk është nevoja të ngresh as restorante, nuk është nevoja të brenda mjedisit të tëse, që janë ngritur në Apolloni, për shumë, nuk është nevoja të ndërhysh as me mjetet të tjera, sepse turizmi, në kuptimin modern të fjales, është që da qosh vizitorin tek monumenti, dhe monumenti të flasi me gjithë pjesët e veta originale. Ju mendoni se duhet bërë më tepër në drejtim të promovimit të këtij monumenti kulturor, sepse jemi dëshmitar që turistët vizitojnë Krujën, por shumë pak drejtohen drejt Zgërdeshit për ta parë këtë monument. Kjo është një punë që varet nga se si e servirin profesionistët, do të thënë është një lloj ëmbëlsire që është shumë e mirë, shumë e rangut të parë, por njerëzit nuk e njohin. Një nga arsyet që mendoj unë se kjo është lënë arrest është sepse është një rënoj, si thua, nuk jo shumë pozante. E dyta që mendoj unë është se Zgërdeshi, Kalaja e Zgërdeshit ose Albanopoli është lënë pa një infrastrukturim e duhur. Është pritet kush e di se çfarë të bëhet një rrugë e madhe, aty s'është nevoja për duhet bërë një rrugë si të thuash në përshtatje me natyrën që ka. Dhe e dyta që është e nevojshme nganjëherë të bëhen dhe rrugë të thjeshta rreth e rrotull kodrës ku është, sepse turistët e ndryshëm të vendit të huaj kanë nevojë dhe të ecin. Jo vetëm të shohin, por dhe të ecin dhe të shohin monumentin edhe, domethënë nuk mendoj se është vetëm një vlerësim infrastrukturor që ka munguar. Në shumë gjëra në Shqipëri edhe sotme merret politika me turizmin dhe nuk merren profesionistë. Kjo dihet. Domethënë dhe ajo janë viktimat e kësaj mënyre se si futen politikanët për të marrë në dorë monumente si Kalaja e Lezhës, si Kalaja e Krujës. Kanë rënë viktim shumë monumente të Shqipërisë dhe po bien dita ditës viktim e shkatërimit të turizmit sepse konsiderojnë monumentin që është dokument sikur domethënë ajo është aty do bëhet turizmi. Monumenti është dokument dhe turisti duhet të afrohet që ta shikojë. Nuk është monumenti për të prekur dhe për të shndruar në një objekt për të lozur dhe për të situatë për të ngrënë edhe tjera tjera. Albanopoli është viktimë e një mungese e profesionizmi, një mungese dhe ndërhyrjes së politikës, domethënë në çështjet e kulturës të shumës kulturore. A janë të domosdoshme gërmimet të tjera në Albanopol sepse mbase mund të nxjerrin dhe vlerat të tjera të cilat nuk janë zbuluar deri më tani? Gëmimet arkeologjike janë për çdo që dëgjon shumë tërheqëse. Monumenti është si puna e pacientit në spital. Në qoftë se nuk ka nevojë të operohet, është një herë të mbash të shëndosh. Sepse Albanopoli nuk ka nevojë sot, sidomos që të bëhen gërmime arkeologjike, sepse gërmime arkeologjike nuk ka njerëj që t'i bëjë sot. Domethënë Albanopoli është një mjedis arkeologjik urban. Ne nuk kemi arkeolog urbanist në Shqipëri. Domethënë kjo një duhet të më në fund të merret vesh dhe të ndalohen të gjitha gërmimet masive që bëjnë njerëz të paditur. Shikoni në Durrës se çfarë bëhet. Domethënë bëjnë disa vrima dhe puse dhe kujtojnë se ajo është arkeologjia, dhe një qytet që është e tërë me substancë arkeologjike. Unë do të jep një recetë me shumë duke bërë dhe thirrje që në Albanopol të mos në Zgërdesh të mos bëhet asnjë lloj gërmimi arkeologjik më për disa vjet. Sepse ajo që zbuluar dhe ajo që ne dimë atje dhe me një duke i bërë një pastrim, duke ngritur rënoja shumë qartë, duke bërë dhe një konserv, një mirëmbajtje të vazhdueshme dhe një konservim të vogël të aty ku muret kanë nevojë për të mbajtur, e gjitha tjera është vetëm informacioni që ne do t'i japim dhe ajo mjafton.
Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të Drejt për Drejt dhe pas publicitetit me njerë ndalemi të kajo që pam dhe dëgjuam. Pra te Albanopolis, gjëndja ishte dramatike, zoti Quni, nga jo që pam për mes pamjeve. A jështë, a jo simboli Shqipëri, se ka mundësi që nuk është ndëryrë dhe a keni në plan të abëni? Dramatike nuk është, ajo, si që shpjegoj edhe arkeologu Gjergj Frashi, është gërmu nga Instituti Arkeologjisë në vitet 70-80, shekullit kaluar faktikisht, dhe janë bërë dhe konservimet e duhura. Rënojët arkeologjike ruhen, konservohen në gjendje si që janë. Aty ka nevoj faktikisht edhe për gërmime tjera arkeologjike dhe po për të orientuar ata që duan të vizitojnë, ka nevoj, tabela, në vetë i qëndrat kulturore funksionojnë, në vojë? Ka tabel, për problemi i vizitu shmëris ka të bajnë edhe me rrugën për qëku atje. Ne po flasim për monumentin në vetë vete. Ky monument është shumë i rëndësishëm, faktikisht. Ka nevoj edhe për përgërmime tjera arkeologjike atje, përveç së rënojëve, duhet, do më thonë, moreve rëthuse që kanë dalë qytetit. Ka nevoj, pastaj të hyjet edhe ma thellë. Mirë po, për mendimin tim, është ma mirë si kur nuk bashkëpunohet, kur nuk ka një bashkërendim të fondeve, midis gërmimit dhe konservimit dhe restaurimit, është ma mirë të rrinë në tokë, se ruhen, se sa të prishen, sepse nëllë që ne, për shumë, planifikimin e fondeve i kemi vjetore, po themi, ose dhe arkeologjia gjithmonë sjell treja, sjell gjërat pa parashikuara dhe nuk mulohen gjithmonë me fonde. Pra nuk ka fonde për të ndërhyrë për momentin? Për momentin nuk ka, për momentin duhet fillojnë Instituti i Arkeologjisë të bëjnë gërmimet dhe të planifikojmë edhe në fondet tona për t'i konservuar dhe për t'i rujtë. Si e vlerësoni ju? Vizitueshmëria pastaj është një problem tjetër që diskutohet, ka mundësi. Tani, ti do më thoshë më si e vlerëson gjendjen e Albanopolis apo në përgjithësi si mundat administrohet? E këtu dhe pastaj zgjerohen. Unë po ta administroja, sigurisht do të përdorem modelin që përdorem botrim. Pra do të krijonim zonën e mbrojtur, do të hiqnim godinat pa leje, do të bënim një lloj infrastrukture minimale për të shkuar për vizitueshmërinë, sepse mendoj që meqense sollet si rast Albanopolis është zakonisht shumë e rëndësishëm, jo vetëm për identitetin e vendit, sepse është qendra që ne kemi marrë emrin e vendit, por edhe shumë afër Tiranës, pra mund të kapet për maksimumi një orë me trafik, është shumë afër Krujës, pra Kruja ka një vizueshmëri shumë të lartë. Fatkeqësisht Albanopolisin shumë pak veta njohin dhe ndonjë profesionist, ndonjë njerëz që ka interes. Pse vjen kjo, sipas mendimit tuaj? Pse shumë pak veta e njohin? Shiko, unë do të flasë don se pjesa e parë më thotë pse pak si e heshtur, në fakt jam i heshtur sepse mendoj që jo, mendoj që turizmi do të ikë komplet nga debati politik, domthonë se turizmi nuk ka nevojë fare as për domthonë në debat politik, sepse kush merr me turizëm e di që nëse 2016 për shkak ka qenë numri më i lartë i turistave, në fakt ata që do vinin 2016 kanë planifikuar që 2015. Domthonë nuk askush s'mund ta marrë pishtarin e ndryshimit të situatës, sepse kështu është trendi i turizmit. Pra nuk diskutojmë pjesën e politike etj. Të asaj nuk diskutohet që ka trend pozitiv të rritjes. Atë që unë dua të diskutoj është ajo që pak a shumë po preket, pjesa e modeleve. Pra çfarë modeli duhet të krijojmë ne? Sepse është një debat shumë i madh. Ky e kanë bërë vendet e tjera më të zhvilluara se ne, kanë dështuar, ka dështuar Spanja. Spanja bëri masivitetin e vijës bregdetare dhe sot i është rikthyer tani dhe po prish vende të ndryshme për të përpjekur të rikthej prapë siç e kishte dhe është e pamundur. Pra, pse ne duhet të ecim në të njëjtin rrugë që kanë bërë të tjerat? Pra ne mund të krijojmë një model ndryshe dhe kjo debati modeli. Për shembull, ja pjatë një rast. Ne flasim, shikoni poshtë atë titrat që keni ju? Pa. Shikoni çfarë çmime shofrohet, për shembull, kujtë 90 euro 4 ditë, 100 euro kujtë 2 ditë. Pra, atëherë, ja, 29 euro, ku të gjënë në Riviera, në qarë të... 4 ditë 79 euro, 5 ditë 100 euro. Bravo, sa interesante. Transporti për fshirë. Bravo, me hotel 4 rrye, tje Turqia. Ne, si Shqipëri, këtë loj modeli nuk e bëjmë do të... Nuk e konkurrojmë do të. Nuk e thyem do të ne. Turqia është treg gjigantë, që qërë të ofronë? 4 ditë me 90 euro. 90 euro të të bëjmë karburantë në shkurë të. Pra nuk e konkurron dot. Atëherë, pse duhet të shkojmë ne tek rezortet?
Çe të bëjmë resorte? Resorte të mba? S'kem se bëjmë resorte. Pra do të gjem një model tjetër, do të studiojmë çka ka bërë bota. Shumë kolaj. Shikosh për shumë pjesën e Toskanës. Çka ka bërë Toskana? Ka shfrytzuar pjesën e agroturizmit. Është nga vendet me të ardhmë më të larta në Itali. Shikoni një zonë tjetër për shumë, që unë kam me shumë qef, shkoj shpesh dhe po mundohem ta sjell si model në Shqipëri dhe në fakt me Arditin sot po diskutonim për ai lloj bashkëpunimi se si mund të bëhet ky lloj modeli që kanë bërë grekët me zonën e Zagorisë. Zagoria greke, një nga zonat më të varfra të Greqisë, që jeton njerëzit nëpër kasolle deri para 20 vjetësh, ka qenë shumë e varfër. Atëherë morën modelin e turizmit rural, restauruan shtëpitë dhe sollën si thua frymën karakteristike të zonës që ka qenë një herë një kohë, pra restauruan shtëpitë e vjetra etj etj dhe sot Zagoria greke është me të ardhat më të larta, një ndër vendet, një ndër katër vende me të ardhat më të larta në Greqi. Pra një dhomë në Zagori është 70 deri 150 euro. Po ju e keni nisur këtë, e keni filluar sa ata. Po, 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 diskutonë në Arditin se si. Po, po, pra domethënë po. Sa postimet tuaja në Facebook apo cila zonë është ajo? Është në zonën e jugut, zonën e Bregdetit. Janë shpallur ata me monumente kulturore, edhe jo, edhe do ta heqim thashë sepse ne në fakt ne të tre jemi zyrtar shteti dhe do nuk kemi se bëjmë debate me njëri tjetrin, por mendoj që në frymën e filozofisë është tjetër ta ruash, pra ta shpallësh monument një fshat, dhe tjetër të krijosh modelin e këtij fshati. Mund ta shpallësh monument, s'ka asgjë. Ja, pikërisht po, pikërisht monumenti është ajo ajo vlerën e kohë që truhet në platformë për shkak të siç është që Aroni po tregon, se është e vërtetë që është një model që duhet ndjekur. Ne kemi filluar faktikisht edhe një projekt. Turistit i duhet Himara vjetër, ndër kufitar ose Greqi. Vjetër nuk i duhet Himara re. Po po, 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 me Greqin. Domthon nuk është thjesht çështja e shpalljes monumenteve dhe mbaro. Jo, nuk është thjesht e shpallur, mund ta shpallësh, po seruan dot. Për shembull, të t'japun një rast me ato që u diskutuan. Unë kam qenë dhe kam e them publikisht, kam thënë gjithmonë që kam pas kënaqësi dhe që kemi qenë pjesë e një grupi të vogël në 98-99, kur zoti Rama erdhi u bë ministri i kulturës, që anulluam 6 koncesione të fuqishme për qark zonës Butrintit, e cila nuk ishte shpallur ende monument kulturë. 6 X-Oldin nga Malta, Italian nga Italia Jugut, e tjetë tjetë, këshin propozuar qeveris, edhe i këshin miratuar qeveria në të kohë, 6 koncesionet të mëdha turistike për qark Butrintit. Jo dhe në poshtë, pse, se besuam në një tjetër model, pra kryuam modelin e Butrintit, cili sot është, ende sot, ngellet modeli me i sukseshëm që ka Shqipëria. Ska model tjetër. Se ka marrë një tajnë të implementojnë një vënd tjetër. Pra, kjo është çështja e debatit modeleve. Pra, si mund Shqipëria, është debat shumë i rëndësishëm. Si ne ta atë që planifikuam ne për shembull, mbeti i lokalizuar, pra nuk u përhap. Si mund të themi pra, këtë po themi. Unë këtë po them. Po sepse nuk e ka marrë njerëj, nuk e mori më njerëj atë koncept, atë model. Ta merrte dhe ta implementonte për shkakun në Apoloni. Për shkakun zotitare ose zoti Çollaku. Se marr dot unë, s'jam unë, s'kam lidhje unë me këtë histori. Po ta propozoni pra edhe. Sigurisht pra, kjo pra është çështje, kjo është debat. Por pra, për të nevojitën edhe strategjit. Mirë pra, pikërisht me sa di un, me Ministrinë e Kulturës. Pjesa që i përket liçenit të Ohrit, pjesa shqiptare dhe pjesa maqedonse, është në një projekt për të bërë model i zhvillimit të turizmit kulturor. Pasi pretendohet dhe jemi gati në procedurë sipër për ta përfshirë në sajtet UNESCO. Apo jo zoti Çumi? Po nuk ka, shikoj, më fal. Të të bëj prapë të fshatrat e Bregës. Shikoj, të një lloj replike që ta bëjmë interesante se s'do të jemi të tren në një gojë. Po jo, mund të jesh në UNESCO, s'ka asgjë të keq. Mund ta kesh po sajtin UNESCO. Po të krijojmë atë model që ti sapo e përmendë, sipas zhvillimit që është bërë Ardit Butrintit. Ardit, UNESCO nuk e bëri Butrintin. Jo. Se bëri. UNESCO ta them unë ty kështu publikisht, nuk ka një lidhje shumë të madhe me momenti që ti i jep një status zonës dhe derisa e fut te zonat e mbrojtura, derisa i jep një status të veçantë. Po pra dakord. Normalisht tek zona e zhvillimit bësh më rezort, këtë po them. Zhvillimi. Po pra dakord. Kaotik, është ndaluar. Bravo. Apo jo? Të dy bashkë ram dakord që në zonën e mbrojtur nuk mund të bësh rezort apo nuk mund të bësh fshat turistik. Dakord jam. Pra prandaj ndaloj kësaj midi aty ku bë. Por ndajmë në një pikë kur thuhet që Shqipërisë nuk i duhen në rezorte të mëdha. Shqipërisë i duhen në rezorte. Pra, dhe Shqipëria ka vende për ndërtuar rezorte. Ka. Sepse ti ke mbi 1 milion shqiptar që ty të lëvizin gjatë. Po, gjithmonë më shumë zonat e mbrojtura. Turistik, jam dakord pra.
ka, dhe ikin në vende të tjera. Shumë dakord pra, domethënë ka mos ti mbash një pjesë të tyre në Shqipëri. Shumë apo kërkesat që ke nga mund të bëj kompani shumë të mëdha. Po shiko, ne nuk e di, ke qenë atë para 4 vjetësh që erdhe ekspert nga apo jo, duket nuk e qenë tek kjo erdhën këta ekspertët e kazinove, erdhën nga Las Vegas. Unë nuk është s'kam mënyrë në kazino, nuk e kam ide në kazinove, se dia. Kam takuar nga njerëzit, i kam pasë gjithmonë me ato, kemë rasysh ato pjesën e filmave që shohim me kazino, me kështu, dhe i kam pasë që kështu. Kam takuar nga njerëzit më të kulturuar që kam takuar në jetën time. Jashtëzakonshëm, si të thoshin, biznesi kazinove ka evoluar në mënyrë të jashtëzakonshme. Sot në Las Vegas ti ke Picasso-n, po, qendër arti, është qendër arti, është qendër show, kulture, jashtëzakonshme. Pra nuk ka më ajo pjesa thjesht e kumarit. Las Vegas i bën edhe kazinot me bazë qyteti. Po pra, po. Roma, po mirë, po, më thon, për shembull, modeli pra. Ky modeli me turizmin rural, për shembull, nuk ju duket interesant? Nuk duket interesant dhe turizmi rural është në qendër. Mund ta kthesh Shqipërinë të gjithë në zonë rurale. Jo, flasim, ne flasim për zonat caktuara që ekzistojnë. Fshatat, për shkak fshatat e Bregut janë një mrekulli dhe turizmi familjar ka fillu faktikisht atje edhe ka dhënë edhe rezultatet e para aty, sepse edhe turisti huaj faktikisht preferon edhe me qëndrim pranë një familje, sepse edhe dialogu ndërkulturor është më i madh. Njerëzit mësojnë nga njëri tjetri, nga kulturat e njëri tjetrit dhe shkëmbejnë dhe edhe kërkon fonde për të bërë, kërkon para, kjo vullnet do trajnim, do vullnet, do trajnim, pra do të ndash mëndin, të thuash që unë, për shumë, dhe se është diskutuar ka 2 vjetin, për diskutuar në zonë me përparësi, dhe mund të futesh për hirtë të debatit, Velpoja, Thethi, për shumë, Vermoshi, për shumë, për shumë, pra, flasim, pra, dzirë disa, Voskopoja, e? Darda Korqës jo? Po, pra, po, dhe Darda, Darda është model. Darda është model, i bërë vetë. Darda është model, i bërë vetë. Jo, shumë, kanë e vëmër punë në Darda, të nga Darda janë vetë, di shumë, kanë e vëmër punë. Darda, sot, për Shqipërinë është model. Nuk e vëmë diskutim. A tu ka vëmë një hotel luksos, disa shumë pak shtia të rekonstruktuara me fonde personale të njerëzve. Ka shumë pak njerëz. Jo, se ka shumë njerëz. Da, si më gjopak, Darda në vetë vete është model. Pra është një model që ty do të thuash, po, ja, kështu ta bëjmë si Darda. Absolutisht. Por në këto zona, pra ti, e ndanë mëndjen që në Valbon nuk do të bësh mazit tjetër përveç turizmet. Në Theth, vetëm turizm mazit tjetër. Kjo po. Në këtu, vetëm turizm mazit tjetër. Është rasti Komanit, për shumë. Rasti Komanit, u bë goxha debat për Komanin, u ndryshua, ajo, përcaktimi atyre shtylla, u ndryshua pse, edhe me Kosta, u ndryshua. Pra është një rast shumë pozitiv, kur për hirtë interesit të trashëgimisë të tjere, u ndryshua dhe me Kosta financiarë, lëvizën ato shtyllat. Një s'kishtë në Kosta. Dhe këmgulljes qytetarëve të shoqërisë civile. Por, ndarja e mëndjes, ndarja e mëndjes e shumë e rëndësishme, se s'mund të bësh, se unë kam vide që e përdorë krujë si simbol, që s'mund të dhe të bësh krujë turizm, bësh dhe gëlqere, nuk shkon, ose qimento. Shumë gjë e pare që ti ullesh në Shqipëri në aeroport, shikon pjesën e qimentos, që ka 20 vjetë që shparalohet mali. Pra, kjo është ndarja e mëndjes. E nda mëndë unë të bëjë turizm, kjo është modeli, është pikërisht këtë po flisnim, thjesht po japim shembuj tjerë, po është e njëjta se tu është melodi që po dëgjohet, që ne nuk kemi qartësi që kur duam bëjmë diçka, të investojmë gjithë burimet dhe të japim gjithë sinjalet, se sinjali nuk është vetëm marketingu i turizmit, ajo është një element i rëndësishëm, po ti sa do mirë të jesh marketing, do marketosh atë produkt që ke. Dhe me që turizmi është vjen si rezultati shumë i arsimimit, i investime private, i infrastrukturës rrugore, etj., duhen që të gjitha të kenë një lloj harmonie dhe një drejtim. Dhe këtu ka sinjale të kundërta. Për shembull, me që më kujtoja Euronin, çështën e agroturizmit. Ju e dini që sot që ne po flasim Shqipëri, ka më pak ferma të certifikuar në mënyrë organike se çka pas para 4-5 viteve? Ka më pak. Më pak. Do më thënë, po sepse në qofë se institucionet shtetërore nuk ndëshkojnë ata që pretendojnë që kanë një produkt X dhe nuk e kanë, normalisht edhe i që ka hargjuar lek për ta bërë atë produkt, se ka kostë më të lartë gjë organike naturale, nuk do ketë incentiv të mbaj. Do më thënë, nëse shteti nuk ka nevojë të bëjë shumë investime se sa të investoj në zbatimin e rregullave. Pastaj sektori privat e zhvillon vetë. Ajo që po thot Auroni, që ku përmendet Darda, po edhe Butrindi, që është modeli dhe më institucionalizuar,
Nuk është çështje thjesht ta shpallësh një gjë, zonë mbrojtur. Ky është element teknik. E kuptoj, po, është shumë e qartë. Çështja është që ti japësh frymë, ta nxosh modelin. Dhe kjo kërkon një vullnet institucional. Dhe ky vullnet institucional nuk vjen vetëm nga televizori, vjen nga llojet e njerëzve që ti i emëron dhe i cakton, që nuk janë militant, ose po ti je militant, ti je të apasionuar mas asaj gjëje, se ka edhe njerëz që kanë bindje politike, po kanë pasion për një fushë caktuar. E tira me tëra, do më nëshë një zingjirit sërri. Po, kjo kërkon dhe para, përveç të tira, pra nuk është vetëm qështje e një vullneti. Mund të bëj një pyetje? Të të fërë para, qëko, prapë e këthejme Butrindit. Butrindit kishtë 2000 vizitorë në vit. Që ndryshojë në Butrindit? Për e të parë fillon në numëron biletat, se dhe në vitin 2000 nuk numëroheshin në biletat. Së më këthejme biletat? Së kishtë. Pra, u mblodhën biletat dhe u mblodhën 2000 veta, nga 2000 lek, 4000 lek. Me dhe 4 milion lek, u bë, jo, se nga një janë që... Êshtë me situata me këtë ruralin, turizmin rural, se kam përshtivin që është tjetër investim që do duhet të bëj në një zonë, po themi, si darda. Nuk është puna e lekve. Sot Butrindi nuk ka nevoj fare për shtetin, se dherë të ardhurat e zakonshme. Por filloj me atë embrionin e vogët, u vuta vuaj, u vuaj, u vu bileta, u blodhe... Si do filloj në rastin konkret me turizmin rural? Do filloj një restaurim shtëpish? Êshtë edhe gjërës. Po mirë pa, a do filloj i kështu? Se bëjnë vetë, falim, do të duhet para pra për të bërë këtë. Se do ruhet të originaliteti... Nuk është shteti ai që investon gjithë mund. Nuk është, po pra, ma qartësoni ide. Shteti për shkakun ka bërë rrugën e Vermoshit, por nuk do shkoj të bëj shtëpi në Vermosh. Ai do të vendosë rregulla, do të vendosë rregulla. Bujtina është me kaq, me kështu, me kështu, me këtë lloj qartie, me këtë lloj. Pra kjo është ideja. Kemi edhe shumë që shpeshherë ato fonte. Domethënë, më lejo të bëj një pyetje. Mirë, është kjo gjë. Njerëzit filluan të shkonin thethë dhe thethi u bë model, pa u shpallur zonën mbrojtur dhe pa u bë rruga. Dakor? Lëpusha përtej Vermoshit u bë pikë referimi për të shkuar njerëzit, pa u bë rruga, pa u shpallur zonën mbrojtur. Ne dëgjoj shpesh nga njerëzit të thuhet, inshallah nuk bëhet rruga për në filan vend, sa aty pastaj do kishte një momentin që bëhet rruga dhe rruga nuk është njerëzve nuk i pëlqen mbi popullin. Jo, jo, nuk është problemi mbi popullin. Momentin që bëhet rruga dhe rruga nuk shoqërohet me institucione që të bëjnë mbikëqyrjen e zhvillimit të zonës, zona në fakt më shumë dëmtohet se sa rregullohet, siç ka ndodhur thethit. Dakor? I cili ti shkon në thethë dhe ti shikon gjëra që stonojnë me syrin. Ka që janë me leje, ka që janë pa leje, po të dyja stonojnë. Kështu që në kushtet ku ne jemi, ne dështimi nuk e kemi se nuk ka lek. Në qoftë se ti ke një ide të mirë, një projekt të mirë, nuk vuan bankat sot nuk po japin dot kredi pse? Se s'kan një gjë të saktë për t'ia dhënë. Dhe këtu shteti nuk kërkohet që të rregullojë shtëpitë e njerëzve, njerëzit rregullojnë vetë shtëpitë. Edhe ata banorët në Valbon gjatë gjithë këtyre viteve, biles ata filluan i rregulluan sa morën vesh që do bëjë rruga, se rruga atje zgjati pak se kishte probleme me rrëshqitje, me masive etj. Etj. Dhe në momentin që një qytetar shef që shteti po investon infrastrukturën e përbashkët për t'i dhënë një drejtim të caktuar zonës, ai thotë, "Ok, unë banoj këtu, 2-3 vlezë kemi qenë, 2 kanë ikur në Tiranë apo në Durrës, njëri është këtu, atëherë unë tani kam mundësi me një rrugë të përmirësuar të filloj të zhvilloj ekonominë këtu dhe të jetë se edhe familjet shqiptare e kanë për krenari që të rrijë një person që të vazhdojë traditën e familjes në tokën e tyre, në shtëpinë e tyre, se edhe shtëpia në atë zonë shëmbet. Keni përgjigje se kam disa pyetje nga publiku që dua t'ju adresoj. Po, keni... Po jo, faktikisht infrastruktura për këtë shërben, për zhvillimin e mëtejshëm të strukturave për katë prince të turistëve. Për mënyrën se si nërtohet në këtë zona, kjo është detyra e shtetit. Dhe këtë kemi bërë ne. Edhe them që ju dhe të shihni vitin e arshëm, nga këj vit, thethi, me që morem thethin që u shpallë, absolutisht do të ketë një ndryshim krejt tjetër në konceptin se si është trajtu aty zona edhe ndërtimet. Sepse nuk ka pas një orientim, nuk ka pas një rregullore, nuk ka pas edhe pushtetit lokal atë kohë nuk ka qenë as i ditur në këtë fush. Dhe prandaj rregulloret edhe mbrojtja i shërbejnë kësaj punet. Okej, kam një pyetje nga publiku që në fakt lidhet me turizmin në New York. Zotitare, duket se nuk lejohen në më njerëzit për të zhytur dhe për të parë anijet e përmbytura. Duket, thonë... Jo të përmbytura, thuj ati të mbytura. Okej, të mbytura. Përse nuk jepen më leje për aktivitete... Se s'ka liqë. Nuk ka liqë. A i që ta thotë, duke që nuk mërvesh. Sepse që t'japësh leje,
Do të referohesh në ligj. Është publik që na ndjek. Po dakor, pra publiku, thuat i publikut që smer vesh. Të dëgjon vetë publiku. Në rregull, pra, në kuptimin e mirë, jo të keq. E kuptoj. Që smer vesh, sepse që të japësh leje diku, duhet të ketë një ligj, pra duhet të bazosh diçka në një ligj. Ka një VKM, e cila kjo VKM ka përcaktuar distancat, se diku mund të bësh zhytje dhe zonat e caktuara. Tani më që është Ministri i Kulturës, e dihet që të gjithë anijet e mbytura në një periudhë kohore X vjet janë monumente kulture. Dhe si monumente kulture, Shqipëria ka aderuar në Komendën e UNESCO-s për trashëgiminë kulturore dhe ka detyrim ligjor mbrojtjen e tyre. Dhe vitin e kaluar në UNESCO është bërë një debat shumë i madh ku e qëndra ambasadorja Besiana Kadare, sepse Franca kërkonte hapjen e disa prej këtyre siteve për turizmin dhe Franca thot unë garantoj sepse është Francë dhe shumë vende të tjera përfshi Kroacinë, Shqipërinë, Malezinë etj. Etj. Thoshë jo, ne nuk e duam që të hapen sepse nuk kemi mundësi. Si mund të kontrollojmë? Sepse ata pak njerëz që zhyten në Shqipëri, të cilët unë i njoh të gjithë, kanë plaçkitur sistematikisht, jo të gjithë, po një pjesë kanë plaçkitur sistematikisht to anije të mbytura, të cilat kanë dhe vlerë të trashëgimisë kulturore, po janë dhe varreza ushtarake dhe me konventa ndërkombëtare është ndaluar. Dhe për shembull, jap një rast, anija Linz te Kepi Rodonit, ndoshta një ai që të ka bërë pyetjen ose shoku atë që të ka bërë pyetjen, ka qenë bashkë me një grup austriakësh dhe ka marr objekte nga anija, të cilat sot ekspozohen në një muzeum në Austri dhe është në Austri të Fusimburg. Në Shqipëri, ai zotëria vazhdon punën prapë. Një pyetje shumë naive ose. Qoftë unë dua ta shoh këtë anijen, a mund ta shoh unë? A mund të më shoqëroj dikush që unë ta shoh? Cilën anije? Se varet cilën anije. Po ja këtë që përmendët ju po. Linzin. Nuk shkon dot. Se është varrezë ushtarake. Pra ka konventa të caktuara, aty janë mbytur 2000 vet. Asnjë anije s'mund të shoh? Ndërkohë? Patjetër mund të shohësh. Mund të shohësh ke për shembull Probitasin në Saran, futen gjithë e shohin Probitasin, është afër, futet, është mbytur në vitet 40, nuk ka ndonjë don është specifik por rastit, po, bravo. Do të thënë, e para një herë bëhet siç e ka prap, se ne nuk do të shpikim rrogën, ka konventa për këtë punë. Kroacia për shkak ka bërë hartat, ka kuadratet dhe thotë në këtë kuadrat ti nuk lejohet të shkosh zhytesh. Në këtë kuadrat lejohet zhytesh. Ose në zonat e caktuara, për shembull, janë shkolla të cilat janë të licencuara në bazë të ligjit, që Shqipëria nuk e ka këtë ligj, dhe kjo shkollë është përgjegjëse edhe për këtë anije. Por trajtohen, siç thash, rast para rasti. Në Greqi e ke rreptësisht të ndaluar të ofrohesh 200 metra një anije të mbytur të X periudhe. Pra, varet nga ligjet në fuqi. Okej, se jemi në minutat e fundit. Zoti Çellaku, mund të më thoni në këto 3 vite e gjysëm, cili ishte projekti juaj më i ri ose cilat ishin risit që ju sollët në fushën e turizmit? Ne kemi zbatuar politikat e Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit, po kemi zbatuar gjithashtu edhe projektin që qeveria shqiptare ka patur për turizmin si sektor kyç në zhvillimin ekonomik të vendit. Ajo që dua të them, bilesa më erdhi një mesazh nga një operator turistik, që më thotë, të lutem thuaju zotërinjve që produkti kulturor është zhvilluar tej mase, pasi vetëm unë si operator turistik thotë vitin e kaluar kam vizituar me grupet turistike dhe kam përfshirë në këto vizita shumë nga lokalitetet e ndryshme kala, sajte historike dhe ka patur mbi 6000 vizitor të sjell vetëm prej meje, thot, nuk po e përmend emrin e operatorit. Por prandaj më fal që të ndërroj që ta bëj pak kështu më interesante. Prandaj për shembull, me që ju referuam Butrintit i cili është si modeli më i mirë që ne sot kemi dhe modeli sot i Butrintit duhet ripar. Nuk mund të kesh të njëjtin strategji siç ka qenë para 50 vjetëve, duhet të rishikosh, prandaj sepse ke rritje të madhe, na shërben edhe një infrastruktur për kace që lidh produktin turistik me pozicionin ku turistët apo pushuesit ndodhen. Pra, këtë jemi duke munduar që të bëjmë, të kemi një turizëm të qëndrushëm, sepse edhe viti aktual është viti i turizmit të qëndrushëm, dhe të krijojmë të lojshmëri të ndryshme të atraksioneve turistik, ku turizmi kulturor është një ndër to. Zoti Çuni, se nuk mu përgjigjet pak më parë, ju pyeta për qendrat kulturore, si po menaxhohen ato, a duhet të menaxhohen më mirë, cila është puna konkrete që ju po bëni në funksion të faktikisht të tyre? Ne gjatë tyre 4 vjetëve Vall Park kemi vendosur kontroll total mbi gjithë territorin, mbi gjithë trashëgiminë kulturore.
nuk grabiten më, nuk shkatrohen më, nuk dizen më monumentet e kulturës. Pastaj problemi, ne kemi edhe prioritetet tona, do të thonë ka monumente shumë të rëndësishme, ka monumente që janë në gjendje të keqe, dhe mi bazën e mundësive financiare që kemi, ne pastaj ndajmë prioritetet duke restauru dhe duke konservu ato objekte që janë më të rëndësishme dhe në gjendje më të keqe. Dhe hap mas hapit, pastaj ne jemi shtrinë gjithë territorin me punime e restaurimit, të cilat objekte pastaj i shërben edhe turizmit kulturor. Një gjë do shtoja vetëm 10 sekonda, duke qenë se përsa i përket pjesës së sajteve arkeologjike apo historike, si Agjenci Kombëtare e Turizmit kemi ndërmarrë edhe një nismë tjetër që së shpejti do ta vëmë edhe në zbatim, atë të ndërtimit virtual të sajtit, për shembull Apollonin ti do mundesh ta shohësh edhe mendimin e historianëve për katës, se si ka qenë në kushtet e më parshme. Zoti Bojanxhi, çfarë duhet të bërë? Kemi bërë këtë gjë me butrintin dhe unë, siç e thash, turizmi është një produkt i shumë sektorëve dhe duke marrë parasysh që Shqipëria ka një nivel të lartë korrupsione, një si thua, një militantizim shumë të lartë administratës. Është shumë e vështirë që ne, dhe duket edhe nga debati që bëm, që t'japim një mesazh të njëtrajtshëm për zhvillimin e një sektori. Është e vërtetë që mund t'jetë vënë dorë nga shteti dhe ka më pak privat që mund të dëmtojnë objektet dhe teme kulturore, por ne kemi raste si rasti i stadiumit Qemal Stafa, por edhe fasada e kryeministrisë, në cila filloi punimet e kryeministri, që duhet t'japi shembullin personal, i filloi punimet dhe pastaj u detyrua Ministria e Kulturës të mblidhej për ta dhënë atë lejen tek hyrja aty që sot është prapë është tërëthuar mbase për arsye të çadrës. Kemi rast në stadiumit Qemal Stafa ku nuk u bë një si thua një proces i plot konsultimi me publikun. Domethënë ne në datën që u pretendua që po bëhej konsultimi me publikun, ku nuk u la publiku, ishte thjesht ligjërat nga kamerat. Po në atë datë është dhënë leja për stadiumin. Po që kështë letrat është e njëta gjë. Mi se qartë është gjithë shqiptarët, e panë që e ishte një mbledhje për të bërë një prezentim, dhe nuk ishte mbledhje miratimi. E kutoj, kështu që në këtë këndë vështrim... Se nuk ka më ka. Po, në këtë këndë vështrim, ne mendojmë që problemi në Shqipëri nuk zgjidhet thjesht duke thënë popullin nuk do shkeli më ligjin, që s'duhet ta shkeli absolutisht, po ne që e kemi në dorë ligjin, fillojmë e shkelim kur duam dhe nuk i zbatojmë të parët ato procedura dhe procese. Kështu që në këtë këndvështrim pa mohuar element teknik që mund këtë pas përmisime, unë mendoj që modeli ekzistues nuk ndërton një turizm të qëndrushëm, i cili reflektohet dhe nga bisedat që bëm, po edhe për shumë nga fakti njërështu të se nuk përmëndëm. Gjdo turist që vjen, ka zëmë rrët gjusë kilogrami mbetje urbane që do lëri. Në nuk është gjë e keqë, është tjeshtë, neve nuk kemi akoma një, si do është, trajtim të integruar të mbetjeve urbane. Kështu që të gjitha këto gjëra të regojnë që paketimi turizmit mund të përmisuar goxha, dhe kjo që veri pa dyshim më shumë e mirë për të paketuar gjërat nga ana PR-it, ndërsa infrastruktura dhe substanca reale për të bërë atë që duhet, ka lë shumë për dëshurë. Zotitare, shkurt fare, lutem se nuk ka më ka. Dhe që ka të fundit në funksion të përmirësimit situatës, sugjerim, koment. Unë po e që po bëj pas dhe kontime që të kapësh orarin, kështu që, sepse debati për përmirësimit shumë gjerë dhe shumë i gjatë. Okej, faleminderit shumë. Në fakt, emisioni i kësaj mbrëmje ka një shkurtim në orarin e ti, duhet përfundon të në orë 22, përfundon të tani, në orë 21.30. Kjo për t'i lënë stafetën koleges Enkelida Zejko me emisionin Fair Play, ka zhvillime të rëndësishme edhe në fushën e sportit, që shikuesit e News 24 si gjithmonë i ndjekin live këtu në televizionin tonë. Kështu që unë falenderoj të pranishmit këtë mbrëmje, ata që na ndoqën dhe na shkruajtën në faqen e emisionit Njerëz në Fokus, ku gjatë gjithë kohës kemi qenë live përmes Balkan Webit, ndërkohë që ju kujtoj e se kjo emision ritransmetohet sonte dhe pas edicionit fundit lajmeve, nesër dikur e thorës 14.30 dhe një ditë më pas e gjeni të reflektuar dhe në faqen e emisionit me të njëjtin emër. Dua të mbyllë emisionin me insertin e përgatitur nga kolegja jonë Klodiana Haxhia, i stiruhet trashëgimia kulturore në Durrës për shembull. Natën e mirë.
Amfiteatri Romak i Durrësit është monumenti më i madh arkeologjik i zbuluar në vitin 1970 nga arkeologu Vangel Toçi. Ky monument historik dhe kulturor është i kategorizuar si i rëndësisë veçantë në kategorinë e parë midis disa monumenteve të tjera. Në vitin 2015 nisi edhe zbulimi i pjesës jugore të këtij amfiteatri ku gjenden 9 banesa. Në prag të fushatës elektorale, projekti nisi dhe u larguan 3 banesa, çka do të thotë se monumenti më i madh i cili përket periudhës romake është ende i pazbuluar plotësisht nga arkeologët. Deri tani as Ministria e Turizmit dhe as Bashkia e Durrësit nuk kanë një projekt tjetër për zbulimin e pjesës jugore. Zbulimet e reja arkeologjike që dolën në dritë në fund të muajit nëntor 2016 kanë hapur një debat të madh midis strukturave të shtetit, shoqërisë civile dhe qytetarëve në Durrës. Gjykata e shkallës së parë, por dhe shkallës së dytë ka pezulluar punimet në sheshin Veliera në pjesën ku kanë dalë dhe zbulimet e arkeologjike përpara kompleksit Flaj deri tek Torra Veneciane. Në këtë hapësirë doli në dritë një strukturë e shekullit të 18, por edhe topa e zbulimet të tjera që sipas arkeologëve kanë një rëndësi jo pak të veçantë në zhvillimin dhe jetën e qytetit të Durrësit. Deri tani punimet në sheshin Veliera janë duke u zhvilluar me ritme shumë të larta, gati në të tre turnet e ditës nga punëtorët e firmës vetëm në pjesën poshtë rrugës aty ku edhe gjykata nuk ka marrë vendim për bllokimin e punimeve.